Djoli në Amerikë dhe i vdes baba këtu në Kosovë, pa mundësi me orë në varrim dhe i thëtë, e thini i kamerman, thëtë, a ka mundësi dhe të më agjeru dhe ceremoninë e varrimit dhe të paguj. Edhe aje vazhdanë, edhe e hypin ku fumë në qojnë atë, të ku shkojnë të vorët i agjot bateria e kamerës. Edhe i thot një shokit të sham me botët, mu ka gjukët bateria, dhe anë s'ka lidhë dhe se kam një ngjizit dhe para dy jove dhe që e kumë bon. Edhe e nëse e ja dërgujnë CD-in atje, e të e këshyrë, kur vjetë e pjesë e kufumës, të qërë mërë bobo dhe të bojtën dhe kufumën. U ka nana dhe djale në Gjakov, kja? Edhe me se në vend shpe. E ja bën këfar djallë nësë, ja bën mama, bën me lutë visësat rolin e babit, edhe ja bën puna fmi i sajtë. Djallë shkën e merë kapuqin e babës, sitërën e babës, lullën edhe ullët fotele kullët baba. E ja bën grue, mi kafe, ajo haj puna fmi i sajtë, qatë kapën. Grue, hajde dhe qëto, kërë kërë në nërmen një abli qatë bicikl djallit. Të mënu për vete. Shaban. Ku je ma bërë, ku je? Edhe një. Edhe një. Ketë Barsolita lidhën me Gjakovor. Hajtë të thuja. Dolin Gjakovor, burri me grue, dolin mushetit edhe kalujnë ofër një restorantit dhe të ku ku njëri dhe shami konë në erat e pizza, dhe pëse grue s'ke të regu, dhe pëse ama këshe i bli, jo të kësha pru për ditë mi morejnë. Ha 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 ha. Kosovare, a ki alo? Ja, mos. A vish një e pas ke përgatit? Êshtë një me baba shtrit të këshur televizorin, telefonin në dorë dhe përren, po vjenë thëmija, o bap, a me jepi dhe tharu, tha jo, baba, që shtë me në thonë ka njerë ju? Bap, a me dhe i të deshme të kadu mami me kam përflenë. Qo, qysh, jo dhejt një zap, jo jep një se taro, e me kam përflem. Po me mua, me kam përflem. Me që jo me mua. Unë i djede një me Gjakovar. Gjakovar e u shku hi në fur me ble bukë dhe jabën fragjis, jabën dy bukë dhe fragjia interesuaj, të se kem shirë qytë me maskë, të të mësmi pa burekat. A, gjyrojnët. Vesh bukën me ble shpejt. Dhe më se pa bërreka, se ajo bëllere ka një. Bëll, qa po hekim edhe me këta bërreka. Edhe ashtu thot. Bash, po të mënojnë. Po qëndrim thot. Këtë thot, këtë thot. Durek me petë, këtë do të dabi jam.